Bojnë qef. Po në fund, kur jem fundi, të ly pare bësh të bujka apet. Te apet e bujki po Apet lypin. a? kthejen të na. Rreth orës 5, 6 në konë këtu. Se na edhe punojnë, a? Po shumicën e punës e bëjmë mas orarit punës. Okej. Po kur i kem ditë lira nga puna, fillojmë shumë herët në mëngjes. Spec i kem dikon rreth 3000 kg, e fafaret i kem dikon rreth muj me thonë 2000 kg, e unë jam 18 vjeçar. 18 vjeçar edhe po punon edhe po marr në vend të punës edhe me bujqësia. Po, për mi 20.000 kg do të me dalë është fafare. Po dikon 10.000 duhet. Në fabrikë që ato që punojmë, i qojmë krejt grumbull. Okej. Nuk kem nevojë për me dalë në pazar. Pazar. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Metehi edhe kena ardhur me vizitu një djalë të ri. Mirë se Qysh je keni ardhur. Valton? A Mirë. je mirë? Faleminderit krejt. Valton Imeri është një bujk që mirret me kultivimin e specave, tash kena me pa çka bën Valtoni. Mas pari pe vesni Valtonin, qysh je Valton? Mirë, A je faleminderit. shu, a je zhegit? Pak, po, hale herët është. Sa je qu sot? Më të kalluar drejt dikon rreth orës 5, 6 në konë këtu. Që tu në gjithë gjashtë që tu jeni kona? Ja kënë veç ja këna filluar. Ajde ecë mi ka pak. A gjithë qoni që tu herët, a në sezon? Në sezon që se na edhe punojnë, a? Po shumicën e punës e bëjmë mas orarit punës. Okej. Po kur i kem ditë lira nga puna, fillojmë shumë herët në mëngjes, ta kur është rregull si më i madh ka në mesi i ditës, pauzojmë. Po, du të më në po, Pa veç e lojmë apet dikur ka akshami. ka akshami me dalë pak si për flad. Ti po punon edhe tjetër shka, a? Po punojmë në fabrikë keqovet majonezit në AMG, në Okej. fshatin Ballëfc. Edhe aty edhe këtu, a? Po ato e kemi familjar, Bravo, ju edhe mas orarit punës, çdo ditë jem këtu. Bravo. Sa kem pro, sa hektari kem këtu? Këtu i kem rreth 1 hektar, edhe kem një pjesë dikur 20 are pak më nalt. Hajde shomi ti, çka prodhon? Spec edhe fafaren. Për turshia. Po. Shërni farfaronat. Hajde afro, ha? Shëre, plot, pas kanë lidh mirë si vjet, a? Këtu thuj se dora parë veç se ka përfunduar këtë pjesën këtu. I keni nuk, do me thonë, Po, a? tash Halo ma shumë ka pas, a? Po, tash të fillon dora e dytë. Sa, dej kur, pi kurit keni dalë me prodhim? Këtu kena filluar diku në rreth para 2 jave. Po sherrë që jemi në puna, do të më shku pak si shkallë në shkallë. Që ma gradual, a? Po, një herë një pjesë, një herë pjesën tjetër. Që më shku pa shkallë në shkallë, se kur na bon këtë për me herë, taj s'puna me mrrije. Okej. Sa keni nuk dej tash? Sa kilogram? Speci kem diku rreth 3000 kg. Dej që tash? Po në atë pjesën nalt, po këta këtu. E fafaret i kem diku në rreth, muj me thonë 2000 kg, plus sot që kena nuk. Okej, e dej kur prodhojnë këta? Dej... Këta diku në rreth deri në fund të muajit tetor, kuj se mund me nukën ta. Dej në fund muajit tetor, a Po. do me thonë, dej në sa kila mujnë më rrita? Vallahi, tash nuk e di saktë, na jemi thuj se fillestar vitit të tretë që merrem me këtë punë. Vitit të tretë. Po besoj që dikon për mi 20.000 kg do të me dalë veç fafare. Veç farfaron, edhe... Plus sëmburg mund me dalë, po dikon 10.000 duhet. Aj djekësish, Ka dhe i drejtë për veti provu si kam, veç bazë të qalet mështerine se janë han djekës. djekësën të, ja? Se përdori është. Hajde të këshyrmi. I djekës ku ka? Po unë e o djekësin fort. Ja dhe dy lloje të përzime të farës, të faronit. I që mire ku ka. Arona ky kur të bëhet turshit kënaq shkejt, a? Po krejt të bëjë. Apo na kallëzon Valton, ti thot që punoni edhe i prodhoni edhe i shitni. Po. Ku i shitni? I shitni në pazar? Ne si fat, në fabrikë që ato që punojmë, i qojmë krejt grumbull. Okej. Nuk kem nevojë për me dalë në pazar. Pazar. Apo shit apo s'po shit ato apo prishit. E nuk, mi sasi sot mundja me rritë në ditën, në mbrëmje ose nesër mëngjes kur shkojmë punë i qojmë ato. Okej, në stop e dorëzoni aty, a? Se kem problem. Perfekt. Për tregun nuk e kem problem, po çmim nuk ka. Nuk ka të I mirë. favoronit është i mirë, po i specit nuk është. Sa i mirë. është kila e farfaronit? Po i për çmim temi nuk pe ceko veç që kum po, edhe me 50 cent të shku si 10 kg. Që aty pare, ja tonë s'po do me kallëzu, a? Temi s'pe Mos ta kallëzoj. prishmi pazarin, okej. I llapit me ta kallzu çmimin. Po ja, se unë e kam si familjare me mua është më pak më ndrysh. Mirë e ki. Po, po flasim përgjithësi. Qa është? 5-6 cent është çmimi tepër i ulët. E tre ka të sigurt, po çmim nuk ka të sigurt. Shit. E çfarë prodhimi, çfarë bereqeti? A u kon, a që ky viti ma i miri, a ki pas vite ma të Kum mirë? pas vjet sa të pjesën këtë, edhe qëto qëto. Kum pas vjet e kum tepër mirë. Tash si vjet shpesh jena zgjenua, pak e kena arritë këto dy pjesë nalt. Po. Plus atë pjesën që ceka që kemi së në bërë. Hajde, të eci shumë edhe atë pjesën tjetër. Sa vjet i ki, Valton, ti? Unë jam 18 vjeçar. 18 vjeçar edhe po punon edhe po mon vend punës edhe me bujqësia. Po i po duhet dikam jam sy. Bravo të ko vallaj. Unë e shoh plot më canik të mi që është dalën të bojnë qef. Po në fund kur jem fundi të lyp pare bësh të bujka apet. Te apet e bujki po Apet lypin. këto janë të na. A po del ti ish? Po të kallu drejtën shumë rrodhë. Se një na unë puna, një na unë knejt u mirë me këtë, S'po ki vakt. nuk po kem kohë mjaftueshme. Ani, me rëndësi, gjinja po mujnë me orë me të lypë ndihmë, a? Po ja tash i ulëm në punej, në fund ata vinë të ona apet. Mirë e ki. Toka është e juvja? Tokën e kemi qëro ujse komplet, përpos asoj pjesës të nalë që kemi së mbushk. Okej, ti punon me? Me familjar komplet. Familjar komplet. Okej, që familjarët janë të punu, po këta s'pin gucë më heq. Po na marë. A jeni qysh jeni? A po të ngojnë, Valton? Po, herë po ngojnë, herë për ngoj, qysh mos. Dhe tash ta ba tjetër se unë nuk po bëj jo këthye fjallë, fort. A djali ko? Po, bojka edhe me të ngu, valla. Po tash herë unë herë ta, mas i kanë qëllu pa tjetër, s'o më jo prish. Këta paketohen qështu, a? Po, këto jenë në pas, e kemi veturën atje, ose kur kemi shumicë e marrë më dhe këmbin e firmës, edhe gjatë ditës sa nuk o mi qojmë atë edhe. Perfekt. Hajde vazhdojmë që anë. E kjo baba, a migja? Kjo është baba. Kjo për kjo çdo natë. Paska ga ka dajt po më duket. Ku ka i madh kjo? Të kajt i ki dajt? I kam këtu të pëdi edhe është një fshat tjetër. Edhe ata merren qështu me bujqësi. Këtu e lumi, a? Këtu e kem lumin. Këtu ne pa të rregulluar komuna. Por ujë s'keni problem? Jo. Në tonë drejtën dhe me e kanë bonarët hapni, edhe thuajnë që i vaditëm çdo ditë, kur të po. vetën ai bujk. Tash në me nisë mi vadit çdo ditë, nuk nuk shterët kurrë. Po në këto ditë me diell, me zhegë. A po ta don Valton? Mirë, për momentin është mirë. Po lodhëm, po... Hajde shkojmë shumë i thasë, shtë ka pak. Të këshirë sa i keni ngarku sot? Sot i kem dikon rreth përmi 20 thasë. Vetëm sot. Sëmborgat i ki anej, a? Sëmborgat e patëm atë pjesën që që naltë, edhe kem atë pjesën dikon rreth 500 metra e lartë. Nga kjo Ju në sera s'po punoni, a? Veç jashtë? Sera nuk jem, po nuk jem shumë tokë. Në më ona këtë tokën që jam me kemi qira. Qysh je? A je mirë? Me shne? Jam, a je mirë, rahat. A jeni zhegit? Po, po, ka pak po. A? Ka pak, ka pak. A, po pa u zhegit s'ka, valla. Ja, s'ka. A? Si të ka thuj thërë në më dhe mu? Jo, qa shka. Hajde, vazhdojmë. Ka po do me na çu, Valton? Tash mujna me shiku edhe pjesën ku në ndalu mujtë edhe qesë më deri në rrugën kryesore. Sistemin e ujitjes, a? Po. Pik pik, a? Po këto e kemë pik pik, i kemë ato rat me benzin, se për shkak të rryma është pak larg edhe toka me qira nuk po mundem me bo fort marrëveshje me pronar tokës. Se nëse ky ma jep për një kohë të caktuar me 4-5 vjet, ne më e bëj zgjidhjen për të. E din çka bën. Po, më me investua për një vit, që aty që investoj, që aty u vënd me mi marrë, mua s'më jet kurrë gjithaj. Apo mirë në në katuni përgjithësi me speca? Uh, deri tash gati kurkush nuk u merr me sipër, sipërfaqe kaq shumë të madhe. Kanë mjellë një sipërfaqe të vogël sa për nevoja familjare. Okej. Po kështu për treg, thuj se as të njohë nuk në mirë. E këtu të vjetrit të gjithë kësaj jane ka unë tokë me shpirt. Tokë me... Të këtu çka të mjellë, së bëhet. Bëhet. Ka bereqet kjo tokë. Ja, bereqeti po doke. Ku e keni, ku e nalni ujin? Mujna me hyp nalt. Hajde hypmi. Bëna, shka bojna këto kingi? Këtu Që kena ujin këtu? Këtu i kemë katër si lloj pllakatash të hekrit, ku i kemë me sjell të me lodh me këtë qilin këtu, edhe kjo shkon poshtë edhe nalt. Në momentin që shkojnë këto poshtë, nalët u të bllokohet, shohet ajo pjesa anej. Okej. Edhe këtu shkon diku rreth 3 km ujë larg përmes asaj vade që i thojmë. Po. Edhe na mundson me vadit edhe ora tjera që i kemë për shembull me 2-3 km larg kësaj këtij vendi. Këto e përdorin kejt, do më thonë. Këto e përdorim këtë fshatin. Okej. Deri në fshatin tjetër anej. Perfekt. E Që kemë sa e keni këto kështu? Kjo nëse s'gaboj e ka dikon shënume prej 2019-ës. Këtu grumbullohet ujë, komplet çka vjen prej nalt edhe shkon këtë pjesë në I kem dy, e kem edhe dikon rreth 1 km është më nalt një tjetër. Ah, okej, që me nalë me ren, me lëshë. Po, Perfekt. Këto jo, ujin e keni të veni. ujë sa duhesh. Hajde lëshomi kadal kadal. Kjo në parë punë e kam bo. Kejt në vi. Kejt për peni, ha? Po menduam të ka tëllin. Tash na bli edhe mjete. Edhe s'po kem nevojë fort. Mu lodh As shumë, më ha? lodh, as më gut, as kurrë. E që, E thret një njëre, jo po vje sot, jo po jo s'po. Kështu e kom le maqinën temi, kom gati krejt. Edhe në kohë lirë dalë po në tokën edhe as nuk gut as kurrgjë. kadal kadal. Kur mjellën këta? Këta fillojnë në kënë rreth mujit maj qeshur. E rrok funi i majit, fillimi i qeshurit. Që atëherë mjellën, ha? Normal që atëherë, po dalë varë të koha që shpa mirë. Këshërë së mborkën. Këtu ka përfundu dura e parë. Këshërë kalavesh. I kam pak ma të dëpë se atë pjesën tjetër. Ata janë më atje, a? Ata nalë që janë shumë ma të mirë se këta. Pse? Këto venin si ka pëlqyer shumë, rasatën e kom pas pak dëpt. Okej, ajo kon tjetër rasat, a? Ajo kon rasati më e mirë, edhe u mjell dikon rreth 2 javë më herët. Okej. Që do me thonë 2 javë të këta ndikon shumë. Po po do të nejt gati me ujitje, me ushqime, krejt të që shkujnë. Atë munem shumë i punu? Speci është ma i kollajshëm se fafaron. Po, a? Se është i madh dhe e nuk shumë ma lehtë. A fafaroni është i vogël edhe do kohë pak ma shumë për me nuk. Po këto tjera cene thuj se i kanë të njëjta gati krejt. Tash këna ardhë të mullini i katunit. Hajde, Valton kallzona. Kjo është mullini jonë. Na shërben për gjithë banorët e këtij fshati. A kejt katuni e përdorin këtu, a? Është ajo pjesa nej, është dhe që një mahalle. A kjo pjesa kënej është thuajse për gjithë katunin. Okej. Edhe këtu e bojmë blurën e misë. A po bluni këtu, a? Po, hale përdorën. Halo përdorën. Bëhet jarmi për pakti, për lëp. Bëhet mielli kallamaj që i themi na prej misit. Këtu që tu ja hekni, a? Këtu e heqet kiri druni këtu. Edhe ai sillet. E ka atë pjesën atje me lëshu e ujt, nal vjen ujt edhe ky sillet. Perfekt. Edhe këtu, këtu që sa i marun ky? Në bazë të fjalës të vjetërve të tonë, babgjysh të këtyne të i ka dikon rreth për 1300 vite. Për 1300 vjetë. Në bazë të fjalëve të atyne, se tash nuk muj me ditë unë. Këshërë. Në kohë të luftës thonë që ka shërbyer shumë ky. Që deri më 17 qershor 1999 të luftës së fundit, fshati Metehi dhe ky mulli u kanë shërbyer mijëra banorëve të fshatrave të zonës për sigurimin dhe bluarjen e bukës. E kështu, kush e ka maru këtë mulli, emrin, i kujna është? Me sa di unë, kanë maru fshati komplet. Okej. Po sa më me thonë këto dy mahallë të unë. Po për ma shumë nuk e di. Okej, këshër në formullimi Me thonë me pyet ata të vjetrit, ata ditë ma shumë. Dhe me thonë ju bukën e hani me mill që bluhet që to, a? Po, si pas nevojës, aja bukë nuk përdoret shumë. Qa është? Po, kur të kem qef me unë atë bukë, se me shku me ble, vim këtu e bëj millën dhe e bojmë vetë. Perfekt. Tash erdhëm, Valton të kjo pjesa tjetër, a? Tash erdhëm të sëmbuar ku është me e mira të ora tënda. Hajde të shumë. Shka keni bo? Tash të është toka jonë. Që të ku jem të shkel? Aja pjesa atje, e specav. Edhe atë më me investu në gjithë shka. Se këto kam për gjithë, nuk në ma jetë shpejt duhet për shembull në vitin tjetër. A ku kemi në atë pjesën tjetër? Lypi me bo marrëveshje me ta për një kohë të caktuar me 50 vjet nuk më dhoj. Ta e për një vit, është për një vit, nuk më me bo investimin to. E kjo këtu? A janë të këshive këtë, në rrethin. Ka pas në i sënd një alta jo. Ka pas të shumë. I kanë të lëpë ka blak. Hajde të shumë i këta ku kanë ma të rret, a? Këtë është pjesa ku shumë ma pak se ata i këna këqyrë, shumë ma pak i këna nejtë gati, po i mbo shumë ma mirë se ata atje. Pse ashtu? Po i Puna zotit. Puna zotit edhe tu ka konë e re. A e re, su punu Po këtu ma. su punu këtu konë vesh liva. Okej. Bari. Edhe kum livru e për spec. Në tonë drejtën nuk në plan e këna pas me mill mjedër. Po Masi enëm kësaj pune. kur e hedhëm me spec e fafarent, ai e nisëm me që të lami, që Qërë. Këta ma akta dhe ma të mëdhaj ku kam bu. Këto janë mjell 2 javë ma herët, se në atë pjesën e nej. Sa kilogrami keni pas vitin e kalum, Valton? Vitin e kalum, i kena pas dikun rreth 7-8.000 kg, po spec nuk kena pas. Spec hiq, I a? kena pas shumë pak. Edhe po më që edhe me spec bën më mirë. Edhe ta i fillum me këtë vit, i kem dikun rreth 3 jatare, s'dija më i me thonë ajo që i kem spec. Po janë tepër mirë. Ja, këta perfekt. Atë për shef farë dallimi ka ky spec me atë specin atje. Ky Atje, miell, ky edhe- miell 2 javë më herët. Edhe konë pipi kur u miell u konë shumë më i mirë. A ke mjell ma herët? Është viti i tretë që Para, miell para se që më janë nisë më marrë. Kena miell veç herë Sa për veti. sa për veti kështu. Ta brende gjyshi, gjyshi kam pas qef me mo një bashkë, s'kam pas qa me bo në punë e kur gjë. Edhe hajtë e miell që aty sa mos me ne. Perfekt. Na Valton të falenderojmë shumë. Inshallah të ecim punë sa ma mirë, kur të vim herën tjetër e ke rritë sipërfaqen, Kismet. edhe shimi veç për të mirë. Faleminderit shumë, mirë se Faleminderit keni shumë.